Metring, çdo riabonim është përfitim. Kryej tani një riabonim në paketën toksore dhe satelitore në Tring dhe përfito deri në 40% ulje. Shijo programacionin më të larmishëm për ty dhe të gjithë familjen. Nuk mbaron me kaq. Brenda këtij abonimi do të nisni kampionatet më të mira sportive dhe super emocionet e UEFA Champions League. Nxitoni në të gjitha pikat e shitjes Tring ose në www.tring.al.